Në rrjetet sociale ka patur shumë reagime dhe komente të njerëzve pas këtij lajmi shumë të rëndësishëm i cili vjen në një situatë pandemie. Në rastin konkret pasi gjykata në Holanda vendimin e saj duke hedhur poshtë vendimin e mëpërparshëm të qeverisë për sa i përket orës policore, në rrjetet sociale kishin njerëz të cilët e mbështesnin këtë vendim, por nga ana tjetër kishte edhe nga ata të cilët tregonin që edhe pse ky vendim është hedhur poshtë nga vetë gjykata, duhet të ketë një kujdes shumë të madh sepse kjo është një situatë pandemie shumë e rrezikshme dhe nuk duhet shkelur këto masa. Madje një koment shumë interesant ishte nga një person i cili kishte thënë që edhe pse ky vendim është hedhur poshtë, unë do të vazhdoj sërish të ndjek të gjitha masat cilat ishin vendosura më përpara, duke vendosur dhe hashtagun që vendos një mask. Por nga ana tjetër, shumë komentues janë treguar mjaft për krahës të këtij vendimi, duke thënë që është e drejta e njerëzve të grumbullohen dhe të kenë të drejtat e tyre, duke treguar që janë pro këtij vendimi të ditës së sotme që erdhi nga një gjykatë në Holandë për rrezimin e orës policore.